Dyert të mbyllura, një borë i boshatisur, deg peme të rrëzuara në tokë, mbeturina, një flamur i çngjyrosur dhe kamerat ende të instaluara. Këto janë pamje që të ofrojnë aktualisht ambientet e shkollës së mesme të përgjithshme Gjergj Kastrioti, një nga gjimnazet elitare në qytet. Kjo godinë është në listën e objekteve që do të shemben si pasojë dëmeve të tërmetit të 26 nëntor 2019. Megjithëse është e pamundur ti identifikosh me sy të lirë dëmtimet, të cilat janë vlerësuar si të pariparueshme nga Instituti i Ndërtimit. Në procesin e rindërtimit përfshihen godinat e gjimnazeve kryesore të qytetit të Durrësit, Naim Frashëri, Gjergj Kastrioti, Olci Lasko dhe Benardina Qerraxhia, shkolle mesme sportive. Asnjë nga këto objekte nuk është shëmbur, por qëndrojnë në listën e pritjes, ndërsa nxënësit e këtyre shkollave e zhvillojnë procesin mësimor në ambiente të tjera. Mungesa e informacionit zyrtar mbi datën e shëmbjes së godinave të këtyre institucioneve arsimore jo vetëm shtyn afatet për ndërtimin e tyre, por ngre pikpyetje mbi ardhmërinë e këtyre projekteve. Ndërtesa e shkollës së mesme të përgjithshme Gjergj Kastrioti aktualisht është e boshatisur. Një godinë e braktisur ku mund të hyjë dhe të dalë gjithkusht sipas dëshirës, megjithse sipas vlerësimeve përbën rrezik për çdo si pasojë dëmeve të tërmetit. Mbi 600 nxënësit e këtij gjimnazi aktualisht zhvillojnë procesin mësimor në ambientet e Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës.